Nuk di të fal. Besa as të fal e as të harroj. Ndoshta është një nga kufizimet e mia më të mëdha edhe më të trishta. Dhe më pak se kur di të fal kur plagën ma shkaktojnë njerëzit nga të cilët presja dashuri e butësi. Ose për të cilët kisha iluzione të bukra. Por kjo nuk do të thotë si u shpall luftë apo konflikt. Me ata që më kanë lëndu. Do të thotë se thjesht i fshi. I heq nga mendimet dhe nga jeta ime. Nëse i takoj në rrugë i përshëndes, ndonjëherë shkëmbej një fjalë, por është sikur t'i flas një hijeje. Ata nuk ekzistojnë. Nuk ka burr apo grua që më ka tradhtu, e të mos ketë përfundu në Siberinë ndjenjave të mia.